Duke zbardhur mëngjesi i ditës së sotme, gjithë zona e Lushnjës është përfshirë nga reshjet e breshërit. Reshjet me intensitet mesatar kanë kaluar pa shkaktuar probleme serioze në kulturat bujqësore. Më e prekura është zona kudrinore e Hyzgjokajt, ku dhe në mesditën e sotme breshëri është prezent në tokat me udhvishte dhe në sera. Sipas fermerëve, dëmet janë kryesisht në sera, të cilave u është dëmtuar plasmasi. Gjithashtu, dëmtime të lehta ka pasur në sipërfaqet e vogla të serave të kultivuara me domate e tranguj. Sipas banorëve, reshjet zgjatën afër 2 orë. Na ky breshë janë dëmtuar kjo i copë, kjo sera limoni tu edhe ashtu, nuk e di ato tjerë, thanë ej, nuk e di që ke parti, më thanë drejten. Edhe to sera, thanë ej. Janë dëmtuar shumë? Po, janë dëmtuar. Po prodhimi bënda? Po dhe, i pa tjetë që po u grisë letra, që do marshme. Po ja, këto sera të kimin e zonë sera që kjo zona jonë këtej. E, vetëm sera kam të e për këtej, këtu. Nuk ka, të mbjela nuk ka, i kushtohet vetëm serave. Po zjatin një dorë, po e? Ka bërë dëme këtu në zonën tuaj, në Gjokaj? Kam bërë dëme, ke pëmë, ke manë ka grumet. Grumbullimi i sasirave të konsiderueshme të breshërit për shkak të peshës së tij kanë dëmtuar plasmasin e serave. Molti i ftohtë, pavarësisht se gjatë ditës ka patur edhe periudha me diell, nuk e ka shkrirë masën e breshërit që është grumbulluar në çatin e plasmasit të serave. Fermerët thonë se nëse breshëri do të kishte pasur më shumë intensitet, dëmet në bujqësi do të ishin akoma më të mëdha.